Qeset e plastikës janë një nga ndotësit më të shpesht të mjedisit. Për këtë arsye, Ministria e Mjedisit në Kosovë ko më parë mori vendimin që ato të hiqen nga përdorimi në përdyqane. Për të promovuar këtë fushat të hënë ndoli dhe vetë Kryeministri Kosovës Albin Kurti, i shoqëruar nga Ministri i Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës Liburn Aliu, Kurti pati një këshill për konsumatorët. Qeset panevojshme plastike janë shëndruar në veturinat që në mirë masive kanë dhëtë ambientin, pandaj shpresoj në bashkëpunimin e juaj me këtë udhëzim të ri administrativ, me këtë fushat të themi jo qeset plastike. A i dha dhe sqarime se cilat qeset duhet të paguhen e cilat jo. Do të kushtojnë 5 cent, 2 cent shkojnë në buxhet të shtetit, për jashtim bojnë këto qeset prej 0 dhe 25 mikrona, sepse ato s'kan as vegza, as dorza dhe përdorën për fruta perime edhe për gjërat higjenike, ndërka që logot përdorën vetëm për ato të cilët janë mbi 50 mikrona. Hyrja në fuqi e këtij vendimi në përgjithësi u prit mirë nga të gjithë, duke marrë parasysh faktin se qeset dhe produktet plastike janë një nga ndotësit më të mëdhenj të ambientit në vendin tonë.